Ulja e normës e interesit ka bërë që të rritet vëmendjet e tregu i letrave me vlerë, duke sjell nga dalsim të depozitave për individet. Drejtori politikave monetare në Bankën e Shqipërisë, Erald Themeli, shprehet se familjarët janë më shumë të interesuar për të investuar jashtë bankave. Por ajo që është observueshme nga të dhënat tona monetare rezulton një ngadalësim i ritmit të rritjes të këtyre depozitave. Një ngadalësim do të thoja i ulët nga 1.9% në 1.2%, po për të ka një arsye fundamentale nga mbrapa. Ashtu si dhe në 2017, dhe në vitet e mbarshme, është vënë në re një tendencë e zhvendosjes të kursimeve të individve nga depozita në lek, që është një instrument i kursimit financiar të tyre, në letra me vlerë të qeverisë, bono ose obligacione të thesarit, cili është një instrument alternativ i tregut financiar dhe që për momentin ofron disa tipare më atraktive për qytetarët, për familjet shqiptare, sepse ofron norma më të larta interesi. Sipas Themelit, nuk pritet që të ketë një rritje të normës së interesit edhe përgjatë pjesës së parë të vitit 2018. Niveli jon i normave të interesit që aplikojmë, norma baze interesit, synon të krijojë kushtet monetare të duhura në termat të normave të interesit dhe në termat të likuiditetit për të nxitur kërkesën agregate, konsumin, investimet nëpërmjet kreditimit. Pavarësisht nga dalësimit të depozitave, Banka e Shqipërisë argumenton se sistemi bankar mbetet likuid. Sistemi bankar shqiptar vazhdon të mbetet atraktiv për të rreqen e kursimeve financiare të ekonomisë shqiptare tashmë, jo vetëm të familjeve, por edhe të bizneseve. Dhe dyta, ky sistem gëzon likuiditet të bollshëm për t'i shërbyer nevojave të ekonomisë për fonde financiare. Gjatë 2017-s depozitat e bizneseve performuan më pozitivisht, duke u rritur me mbi 6 miliard lek.